secili musliman e ka obligim dhënien e sadakas. Thanë, o pejgamberi Zotit, e çka nëse nuk gjen? A i tha, do të punoj me duart e ti, do t'i sjell dobi vetes dhe do t'jap sadaka. Pastaj ju tha, e çka nëse nuk mund t'a bëj këtë? A i tha, do t'i ndihmoj të plokshtit dhe ati që ka nevoj. Pastaj ju tha, e nëse edhe këtë nuk mundet? Atëherë, pejgamberi tha, le të urdhëroj për veprat mira apo për veprat hajrit. Ata thanë, e nëse edhe këtë nuk e bën dot? A i tha, le të përmbahet nga sheri të vepruarit veprat këqia. Kjo për te është sadaka.